Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Besimtarët musliman në të gjithë vendin festuan këtë të diel festën e Fitër Bajramit, që shënon mbylljen e muajit të shenjtë të Ramazanit. Ndryshe nga vitet e tjera, falja e namazit të Bajramit u mbajt në xhami dhe jo në sheshe, sikundër ka ndodhur çdo fest Bajrami. Në Tiranë kreu i komunitetit musliman Bujar Spahiu dhe ai i komunitetit Bektashi Babamondi zgjodhën xhamin e pazarit të ri për të falur namazin e Fitër Bajramit së bashku me qindra besimtarë të tjerë. Kryetari i komunitetit musliman shqiptar Bujar Spahiu ka uruar besimtarët dhe gjithë shqiptarët për festën e Fitër Bajramit, si dhe ka evidentuar ndikimin e pandemisë së koronavirusit në festimet e këtij viti. Besimtarët musliman të Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve gëzuar Fitër Bajramin për shumë vjet, duke uruar dhe shpresuar dhe lutur Zotit që mbi vendin tonë të sjellë mirësi dhe begati dhe paqe, në mesin tonë vllazëri dhe dashuri, inshallahu teala. Natyrisht është më së vërtetë që ky Ramazan ka qenë ndryshe nga Ramazanet e tjera, të privuar nga adhurimet e përbashkëta, po jo vetëm ne në Shqipëri, por e gjithë bota muslimane dhe gjithë komunitetet e tjera fetare në gjithë botën kanë qenë të privuar për shkak të pandemisë e cila për shkak të virusit COVID-19, që mos të përçojmë virusin tek njëri tjetri. Duke ditur shumë mirë që të gjitha fetë dhe feja islame jep rëndësi shumë të veçantë shëndetit të njerëzit, të mbrojtjes dhe ruajtjes së tij, dhe në këtë bazë ne si komunitet musliman i Shqipërisë pezulluam aktivitetet fetare në Shqipëri pothuajse 2 muaj ca kohë. Pjesë e festës së besimtarëve musliman shqiptar është bërë edhe kryegjyshi botror i Bektashinve Babamondi. Për një kohë është për të ruajtur njeriun, se kjo është qenia më e përkryer e Zotit. Dhe neve besimi është personal, duke qenë personal, mund ta bëjmë edhe në familjet tona. Kështu që ne jemi munduar që të mirë kuptohemi me ditë besimtarët, që edhe ato lutje fat i bëjnë në shtëpitë tyre, kudo që janë. Zotin e kanë pranë, kanë në zemrat e tyre, kështu që faltorët janë bërë për të bashkuar njerëzit, për të pa dashuri, mirësi dhe paqë, por edhe për të marrë energji pozitive, për të mbaruar vështirësitë e kësaj bote. Qofshi dritë Zoti ju bekoj gjithëve. Faleminderit. Fitër Bajrami është kurorëzimi i muajit Ramazanit, është festa e shpalosjes së vlerave të fituara në këtë muaj, është shpërblimi i sakrificës dhe afrimi më shumë me Zotin. Bajrami është ditë shpresë, gëzimi dhe solidarizimi, është ditë e manifestimit të vlerave dhe virtyteve që Ramazani ka rizjuar tek njeriu, është ditë e falënderimeve dhe dita e dashurisë.